Faleminderit, Allah i shpërbleft. Me të mira, me familje, me çka keni. Se na keni pështu se shumë jemi ko nevojë për shpi. Për besë Zotit, shumë jemi ko nevojë. Faleminderit, Allah ju shpërbleft. Unë jam Zyrije Borinca. Këtu jetoj në Pejë, me qira që 20 vjet jam. Kemi jetu poshtë në Dardani, ai tha në maj me na lëshu shpinë. Na atëherë shkum te kryetari, ai tha veç qëtu, tha s'po di qa mi bo tjetër. Këtu ka mu qartë kjo, kjo ndërtesë është e komunës është. Tash, jemi pesë anëtarë. Tre djem edhe na dytë. E se dy vajza i kam të martume. Vallaj, qështu qysh po mundun, Unë që thash jam për qato që kemi marrë, që jam kredit në qato. Edhe djali është ai tjetër që aty edhe ai që është po më nimon më ka pak, tash unë po dal penzion. Mos s'ka kurgjo pi meje. Edhe kjo është penzioner. Pleqnisë. A ankohet diçka për ty? Po kjo është smut. Smut është që sa vjetë. Si shko këtë ankohet? Vallaj, është pak me terapia është pak edhe skleroza ka ko pak. Tash ka fundi, që një vjetë aty, a din kur që s'mujtë me bo qato që kemi bo, që kemi ble, qato. Tash. Sa keni një kredi, apo më një? Na kemi hi, pas, gati 15.000, valla 20 thuja, se jo do kemi qitë me veti, jo në i knej. 20.000. Tre orë e gjysë kemi ven atje. Që sa keni një kredi? Po e që 3 vjetë, që një 3 vjetë që Sa keni la deri që tash? Tash s'po di që shpej bjenë më fominalin ka 100, djalit janë 130. Edhe sa ju kanë me të bërë kredi? Vallaj, kur gjë tash ato llogarit për 3 vjetë që po bohen, 230, ka 230, 2000, me thonë 3, 3000, 3000 euro, s'po besoj ma shumë që jenë po mu. Krejt janë, krejt kredit jam e. Po, djali ma është qysh ka herë, është djali, e kam shumë smutje të ronë. E ky veç pak pleqnia, nuk u kona dhe kështu. E djalin e kam ka herë, është më svet. Aja Po që s'po din valla, ka njerë në më ka njerë hiq. Po mërzit shpia ma shumë Se sa ko mujtë vetë me pagu, nuk e mërzit. E që tash edhe dy vjetë për në pension. Qa do me bo? Qysh nuk ka dalë. Edhe ajo është pa puna i tjetëri, që pa edhe vetë. Para me i konë milion rahat. Bini me ditë një shpi që i kanë edhe në deksha në është. Thonë veç që ato e bu bo, që ato pak largë, po s'ka vale se tash. Veç, pa shpi shumë vështirë. Unë e kom pas qeran shumë madhe atje. Diku 100 euro, diku se nisi shpia vllake madhe ke shumë. E kom pas rrogën komplet krejt e kom pas. Edhe 15 euro më dushku me shku te qika mi lyp, për mi a bo komplet se në habitat i pagu isha. Kom pagu, në 13 vjetë kom pas për marrë, që edhe letrat i kom të habitatit krejt. Mas tash, mas zorti, po mje tash punë e këtina. Se problem për ka. Nuk po mundet më shdjerë poshtë hiq. Se po tutet, po, thot, po du më ra, po, edhe një me të vërtet, aty veç që aty në apet hale, po dalim që. Vështira. Për qatë shpi, veç për qatë shpi. Veç për qatë shpi, se për tjera, pja dalim, edhe vetë, sa po muj po mundona. Nga atje, nga atje, nga atje, pa më nalë ditë natë. Qështu edhe vetë, përsa jam e hapët zemrës edhe vetë. Nëse mundet dikush me na ndimu, për besë Zotit, veç për që djalë e kam asë shumë ditë, për vetit që më është. Po, shpejt. Për që djalë. Se, ku do, për shembull, ku do me metë kjo pa shpi? Ku do me metë? Veç për që do. Shumë mirë. Allah ju shpërbleft. Jemi konë shumë nevojë për shpi. E janë gëzu edhe fëmija, sidomos që ai djalë shumë është gëzu. Se ai gjithmonë, na jemi konë me qera 20 vjetë, ne jemi konë me qera. Ai ma mirë s'ka ku me shku, xhenet. Bela erdh djali, një ditë e morëm, a djalin që e kam mësu, tha, mam, fort mirë, tha, pas ka ndreq, fort mirë, tha, Allah i shpërbleft. Thash, ja Rabi, shumë i falenderoj, Allah i shpërbleft me familje, me krejt, i rujt. Allah i shpërbleft edhe këta jetimat e Ballkanit, Halil Kastratin, këta krejt, me punëtor, me krejt, se edhe këta shumë punë të madhe jenë ka bojnë. Shumë se jenë ka gëzojnë shumë familje. Po më doket hala si andër kam doket. A beson?